Përshëndetje shikues dhe ruaj, jemi rikthyer me edicionin e emisionit Aktual dhe si zakonisht falenderojmë nga lokali Menza Rami Sadikut në lagjen Pejton të kryeqytetit dhe sot do të bisedojmë për një temë mjaft interesante, atë të pronësisë intelektuale, por jo vetëm në art, muzikë, kulturë, por edhe në biznes, tregti, sidomos tashme që Kosova ka hyrë në marrëdhënie kontraktuale me Bashkimin Evropian, konkretisht me MSO-n, ku ka mjaft gjëra për të harmonizuar sa i përket të drejtës autorit apo pronësisë intelektuale në Kosovë. Dhe të gjitha këto do të bisedojmë me drejtorin e zyrës për të drejtat e prafërta në MKRS dhe të drejtat e autorit. E keni titull gjatë. Përshëndetje, Valer, mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Para se më nis, e ftojmë zonjushin këtu, Donën, me na shërbyer nga një kafe sepse në emisionin aktual mysafirti që rasti me kafe për çka e Valer. Ata një macchiato të vogël, pra. Mundi espresso shtatë, faleminderit. Derisa kamereri bën kafet me kolegët e saj, t'ja nisin, domethënë, Valer, si e kishte definu gjendjen e së drejtave të autorit apo pronësisë intelektuale në Kosovë, domethënë? Ta bën një krahasim ku ndodhen për momentin. Po gjendja në përgjithësi gjendja e drejtës së autorit dhe pronësisë intelektuale të pas parasysh që është domethënë si degës së drejtës që edhe institucionet e themelu mjaft vonë ose në vitin 2007 Agjencia për Pronësi Industriale, pastaj zyra për drejtën e autorit vitin 2010. Në përgjithësi të pas parasysh domethënë këto parakushte që ndikojnë që të krijohet një sistemi drejtave pronësore intelektuale dhe i të drejtës së autorit. Gjendja është në nivel të kënaqshëm, por nuk është në atë nivelin ku dëshirojmë domethënë që të jetë, për atë arsye dhe janë institucionet duke punuar që të vazhdimisht të ketë përmirësim që ky sistemi pronësisë intelektuale të përforcohet dhe vazhdimisht me qëllim që në fundit, domethënë qëllimi përfundimtar që krijuesit, ata që krijojnë, ata që novatorë, domethënë ata që shpikin, që kanë ide të reja të cilat i konkretizojnë në produkte apo shërbime, të marrin ato kompenzimet që i takojnë bazë të ligjit. E ku po çalojmë, domethënë, nëse e krahasojmë Kosovën me vendet e rajonit, e dimë se në të kaluarën kemi qenë pjesë e Jugosllavisë, koja ka qenë mjaft mirë e rregulluar në kontekstin e sidomos muzikë në art, domethënë, por mos flas edhe për këto tjerat. Ku i kena probleme, domethënë? Natyrisht problemi kryesor është në zbatim. Edhe në përgjithësi, edhe në rajone se shikohet kjo pronësia intelektuale, edhe drejta e autorit, zbatimi i drejtave nuk është i kënaqshëm. Por në Kosovë, domethënë, marr masa që prej vitit 2013, kryesisht për shembull nëse flasim për drejtën e autorit, marr masa që është krijuar një task force kundër piratarisë, një trup koordinuese që ka pat krijuar qeveria e Kosovës, që vazhdon ende të punoj, që të merr masa me qëllim kundër këtyre shkelzeve të drejtës së autorit, fillimisht është luftuar kjo pirataria fizike, pastaj janë marrë edhe disa veprime kundër piratarisë digjitale, kur këto veprime merren në koordinim me policinë e Kosovës, kjo sektori për krime kibernetike që është, pastaj kjo sektori për krimet ekonomike, doganën, inspektoratin e tregut, dhe gjitha këto veprime vazhdimisht janë duke sjellur një përmirësim në atë pjesën më të dobët të pronësisë intelektuale në përgjithësi në Kosovë të zbatimit të drejtave. Njerëzit po ruhen për mos të përsërit më gabimet sa i përket piraterisë si të kaluarën që shit muzika dhe filmat pa ne kur fale një farë mënyrë në për rrugë, po kur jemi tek pronësia intelektuale, domethënë, si është procedura një person e ka një këngë, supozoj, dhe ajo këngë transmetohet në televizion, domethënë. Duhet paraprakisht me marrë leje, a si është kjo, keni një udhëzim për me orientu, domethënë këto? Po, kur jemi domethënë te drejta e autorit, po, te drejta e autorit në përgjithësi të veprat të cilat mbrohen me të drejtën e autorit, gjithherë para se të përdoret një vepër, sidomos në këto përdorimet që janë më specifike, apo të cilat janë përdorime për qëllime komerciale, para se të përdoret vepra, gjithherë duhet që të merret leje
nga autori. Është pak më problematike kër është çështja tek përdorimi për shembull në transmetim i muzikës apo i këngëve ose i veprave tjera për shembull filmike audiovizuale. Leja është shumë e vështirë për shembull të merret nga secili mbajtësi të drejtave, për atë arsye edhe në Kosovë janë këto shoqatat për menaxhim kolektiv të drejtave të autorit, edhe këto në fushën e muzikës edhe në fushën e veprave audiovizuale. Në fushën e muzikës vitin e kaluar është nënshkruar një marrëveshje për dëmand për të bërë kompenzimin pagesat për muzikën e shfrytzuar nga transmetues publik edhe këto privat që janë. Cili është roli juaj, domethënë këtë mes? Ju e fasilitoni këtë proces, i ndërmjetësoni? Po, zyra për den autorit ka rolin kryesor që e ka është në promovimin e të drejtave të autorit, edhe tek mbikëqyrja e shoqatave për menaxhim kolektiv. Për shkak se edhe me ndërlidhje me pyetjen që e patëm më herët, shfrytëzimi i veprave të autorit. Gjithherë duhet bëhet me leje apo me kompenzim. Në ligj thuhet apo shkruhet që ligjvendësi që ka përcaktuar që para se të përdoret një vepër, ka raste që duhet të merret leje dhe ka raste ku autorit ose mbajtësve të drejtave ju takon vetëm kompenzimin, që është për shembull rasti i shfrytëzimit muzikës apo veprave filmike, atëherë përmes shoqatës kolektive, për shkak se është shoqatat kolektive bëjnë të mundur që për shembull transmetues, që është edhe RTK-ja ndërta, të merr leje, edhe RTK ka një marrëveshje, domethënë është pjesë e kësaj marrëveshjes me shoqata kolektive, të merr leje para edhe që të shfrytëzojë gjithë për shembull atë repertoarin që ka shoqata kolektive. Se do të ishte e pamundur që për shembull transmetuesi shkonte dhe të kërkonte leje nga çdo mbajtësi të drejtës, nga për shembull një kontratë kolektive me të gjithë artistët. Për shkak se një vepër për shembull me një këngë janë disa mund është tekst shkruesi, orkestrimi, muzika. Këtyre përdoruesve të drejtave, njëjtë do të vlente edhe për shembull këtë sot jemi me këtu në këtë lokalin, kafeteri ose restoran, gjitha restoranet, kafeterit për muzikën që e përdorin në restorane, në kafeteri ose në hotele, në motele, gjitha llojet e bizneseve duhet paguajnë për përdorimin e muzikës. Edhe si të paguajnë, domethënë duhet hyrë në marrëveshje me shoqatat kolektive, se prap nuk mund në restorane të shkon të merr leje nga gjithë këto këngëtarët, për shembull edhe këto jashtë, sidomos këngëtarët e jashtëm është pamundur. Ato janë domethënë për 1 herë, 10 herë, disa herë, se zakonisht filmat e kanë mundësinë për të marrë e drejta përdorimit për 10 herë, 50 herë, 100 herë, pa kufi, 1 herë, domethënë nëse është premier, nëse nuk është premier, po ato drejtat që quhen këto në përgjithësi këto drejtat e mëdha që po quhen për shembull kur të merret një film. Edhe pse për shembull na kemi pasur diskutime edhe me transmetues, me përfaqësues të transmetuesve që thonë që na e kena marrë drejtat për shembull dhe kena marrë filmin me transmetu. Prapse edhe për shkak se është marrë drejta domethënë transmetohet filmi, është bërë pagesa, përndryshe nuk mund fare transmetohet për shkak se shkelet drejta autorit, autorëve, por edhe mbajtësve tjerë të drejtave. Për shembull në një vepër filmike, edhe sa herë që bëhet transmetimi ose ritransmetimi i filmit, ju takojnë domethënë kompenzime të reja, cilat natyrisht të kompenzime nuk janë kompenzime të mëdha, janë shumë vogla, po vazhdimisht shkojnë duke u plotësuar, duke tu pikus, pika. A ka raste ku nuk mund u marrë vesh, domethënë në këtë rast a ndërhyn gjyqi, a jeni ju aty që i ndërmjetësoni edhe në cilën fushë ndodh më shumë kjo, kur flasim për art. Para se dalim biznes. Marrëveshje ka pasur vetëm në fushën e muzikës, edhe vetëm deri tani ka marrëveshje vetëm nga transmetuesit. Një pjesë që ka më ende pa marrëveshje që ka shfrytëzues më të mëdha është pjesa e këtyre operatorëve kablor, cilë për shkak të ritransmetimit të veprave që bëjnë, ose edhe ndonjëherë që kanë to kanalet që bëjnë drejt për drejt transmetim, duhet paguajnë për drejtën e autorit, nuk ka marrëveshje ende, jemi në një fazë kur domethënë është duke u formuar një komision i cili për shkak se ka diskutuar ky procesi negociatave për me arritje marrëveshje, shumë shpejt do të formohet një komision i cili do të propozoj tarifa për qeverinë e Kosovës. Këto tarifa pasi të miratohen në qeveri do të jenë të obligueshme për operatorët kablor që janë në Kosovë.
E kemi edhe ligjin, dhe me thonë në fjallë, ku në fund vitit kalon është miratu një farë ndryshimi propozimit ligjit, dhe me thonë, sa i plotëson kushtet ose nevojat e vendit ky ligj. Po ligji është nuk e ke, domethënë përgjithësi me shikuar me ligjin nuk kemi probleme. Ligji është mjaft i mirë. Ligjin edhe këtë vit jemi në proces të analizave, të bën analizat e reja për shkak se ka pas ndryshime në Bashkimin Evropian dhe ne duhet të përcjellim këto ndryshimet që ndodhin në BE. Se kjo pronësia intelektuale, detat pronësore intelektuale janë pjesë edhe në fillim e tha që janë pjesë e marrëveshjes për stabilizim asocim. Harmonizimi i Kosovës, domethënë, me ligjet e BE-s, domethënë, si shkon e di që është proces i vazhdueshëm, për shkak se nëse ligji më herët ka qenë në harmoni, domethënë herën e fundit kur është miratu ligji nga kuvendi, ka qenë në harmoni me gjitha direktivat, për jashtim një direktiv që ka dalë, domethënë, kohën kur ne kemi qenë duke, pasi domethënë ligji është propozuar nga qeveria, për shkak ndryshime ka të vazhdueshme. Kohën e fundit në Bashkimin Evropian janë bërë domethënë disa ndryshime të reja në fushën e drejtës autorit, edhe këto ndryshime prapë kemi një direktiv të re, këto duhet të transpozohen prapë në legjislacionin e Kosovës. Në fokus, domethënë, raporti i Komisionit Evropian për Kosovën 2018 thotë, citojmë, kapacitetet e departamentit doganës për mbrojtje të proceseve intelektuale nuk janë mjaftueshme. Këtu tash po dalim edhe tek produktet, shërbimet, madhrat që vinë në Kosovë, domethënë, edhe ajo është një element që duhet më respektu, sidomos kur kemi të bëjmë me rroba të markume, me produkte geografike, tregues geografik me patenta. Po e bëj këtë pyetje sepse slovent e kanë patentu ajvarin. Ajvari është një produkt që me cilin të kenohet Bullgaria, Maqedonia, Kosova, Serbia, domethënë një rajon specifik. Dhe tash kemi situatë kur Slovenia patenton si produkt sloven për ta mbrojtur në BE dhe kemi situatë që sa janë këto situata që mund me shkaktu probleme? Tash do marrë diskutun tre gjara, apo si u ngritën si tema. E para të raporti progresit është për shembull dogana e Kosovës, është ai sektori për pronësi intelektuale, shumë e vërtetë që kanë pak kështu njerëz që janë të punu, janë dy persona, dy zyrtar, kanë mjaft punë për shkak se duhet të përcjellen gjitha këto madhrat ose të marrin masa, natyrisht për shkak se divanierë tjerë marrin masat janë në kufi, që të marrin masa, domethënë ose të japin udhëzime se kur një mall duhet ndalet. Që është një çështje që u ngrit edhe ndoshta duhet me sqaru pak për shikues, është më rëndësi që kur jemi te detat pronësore intelektuale, janë pronësia intelektuale dohet fillimisht në dy dege, drejtën e autorit dhe pronësinë industriale. Te drejta e autorit zakonisht te ne kemi pak duket më shumë informacione, veprat e mbrojtura, muzika, filmi, libri, shkrimat të ndryshme. Po kur jemi te pronësia industriale, gjithmonë po duket që edhe në publik, po nga njerëzit që vinë edhe përgjithësi kështu edhe gazetarët shpesh herë ose zakonisht nëse ujna me thonë po ja huqin me kur bëhen raportime. Është agjencia e pronësisë industriale. Fillimisht me fol për këto objektet e pronësisë industriale. Patenta për shembull, patenta është një dokument juridik që e lëshon kjo agjencia për pronësi industriale, po me patent, nëse ujna me thonë kushtimisht, mbrohet një shpikje. Një shpikje, për shembull, nëse marrim si shembull këto telefonat sot që janë mobil, një telefon mund t'i ketë mbi 200 shpikje cilat e bëjnë të mundur që të funksionojë telefoni. Patentimi nuk ka të bëjë me, për shembull rastin që përmendni ju me produktin e ajvarit. Produkti ajo zakonisht këto mbrohen me tregues gjeografik. Me tregues gjeografik patenta. Jo, patenta është diçka tjetër. Janë llojet ato që folmi për llojet brenda mbrojtjes së drejtës së pronësisë intelektuale, ishin disa lloje kur i lexon. Po mirë dhe po na patenta është domethënë diçka që ka të bëjë me shpikje. Tregues gjeografik zakonisht lidhen me produktet. Pastaj kemi marka tregtare, apo shumë kështu që është aktuale kjo termi që po quhet brand. Edhe është nga gjuha angleze, po brandet zakonisht kur folet për një brand, më shumë mendohet për shembull një markë tregtare ose një brand që ka disa marka tregtare. Kompanitë ose këto bizneset mund të ketë ka shumë biznese ashtu ose ndërmarrje në Kosovë, cilat janë domethënë mjaft të suksesshme, edhe që kanë regjistruar disa marka tregtare. Për shembull, mos më përmend ndoshta një emër, po tani kemi një farlloj një brand i cili ka të regjistruar disa marka tregtare.
Si qëndron të është puna me këto marka tregtare, me brendet të ndryshme që vinë këto, çfarë koordinimi institucional ka mi mbrojt ato drejta, sepse na din mbrojtja mund të marrë gjoba është mirë, domethënë për shikues dhe gjithë krijues edhe ndërmarrjet. Duhet me pas parasysh që këto drejta pronësore intelektuale janë të drejta pronësore, edhe me Kushtetutën e Republikës Kosovës, edhe mbrojtja gjithherë është mirë që të fillohet nga mbajtësit e të drejtave, nga autori, nga ndërmarrja, nga ai që përfaqëson për shembull një markë tregtare të huaj ose një brand të huaj ndërkombëtar në Kosovë, është çështja për shembull se dikush vendoset në një banesë, kështu domethënë me markë shpronësie, kështu që është ma pronësia e palojshme. Nuk ka mundësi domethënë shtetit të interesohet gjitha banesat e uzurpunit, shkoj të shikon se kush është uzurpatori. Gjithmonë me pronari ose ai e fillon rastin për shembull. Kosova sot ka institucionet të inspektoratit tregut që ka bën një punë të mirë, vazhdon të bëjnë një punë të mirë dhe janë domethënë dispozicion të gjithëve çdo herë më marr masa. Është policia e Kosovës, kjo drejtoria për krimet ekonomike, edhe aty janë disa persona që merren vetëm me këto çështjet e pronësisë intelektuale. Dogana e Kosovës, domethënë janë institucionet që edhe kemi një koordinim shumë të mirë ndërinstitucional. Për shembull, nëse dikush në Kosovë një biznes e blen drejtën me shit produkte të disimarëve, që është një shtëpi që bën filma vizatimore ose stripa, edhe për shembull kostumin e Supermanit nuk mund ta shes kushdo, domethënë. Ajo në një farë mënyrë duhet të konfiskohet, më leju vetëm atij që ka drejt në këtë kontekst. Si po shkon puna në këtë drejtim? Gjitha, domethënë, në koordinimi kena, që përmendet doganën e këtë. Tregoa koordinimi është mjaft i mirë. Dogana merr me shiku edhe në bazë të se është me 26 prill është dita botërore e pronësisë intelektuale, edhe ne do ta festojmë. Kemi pas disa kështu bashkëbisedime me studentë, me grupe ndryshme, domethënë, edhe ku ka prezantuar edhe përfaqësuesja e doganës. Edhe këtë vit ka pas, ose vitin 2018, me thonë për diçka që ka kaluar më herët, ka pas me mira produkte që janë ndalë nga dogana, janë sekuestruar, më vonë se edhe në konfiskuar me ato vendimet përfundimtare, që në përgjithësi domethënë ka veprime të kesa nga mbajtësit e të drejtave. Një diçka që e përmend është shumë kështu një mënyrë në trend, me thonë, ose një mod që këto kompanitë që për shembull bëjnë filma, ose këto filma vizatimor, ose këto që përmend ju, i prodhojnë edhe produkte tjera, për shembull shesin bluzat ndryshme, edhe këto karakterët që janë të vizatuar për shembull, ato momentin që vizatohen, se për mu bë si këto animacione, se strip më duket nëse që po thoni ju. Ato, momentin që vizatohet, ai personi që ka vizatuar ato, ma vonë domethënë bëhet kështu vepër e lëvizshme, që është si animacion, ajo mbrohet me drejtën e autorit. Edhe momentin që dikush e përdor çat vizatim, karakter që është e shkel drejtën e autorit. Nuk mund me prodhu për shembull për shkak se konsiderohet më mirë riprodhimi i asaj veprës së autorit. Tash një pyetje. Sa janë ana të vetëdijshum si biznesi, si popull, si njerëz që edhe nëse na kena prodhu një produkt, domethënë, ajo logoja që kena logoja, pa simboli Supermani, Spidermani, domethënë se fëmijët i kanë shumë qef, ose imazhet e Frozen, filmi zatimor për vajza. Këto janë imazhe të dashura për fëmijët, po sa din këta ose në bazë përvojës tonë që ke pas me njerëz, sa janë atë vetëdijshum që duhet me marrë leje për këta për mi përdorë, domethënë, jo mi marrë vesh a priori, domethënë si të gatshme ato. Po, në normal që prapë nështë vetëdijsimi nuk është në gjendje që duhet me qenë. Për përgjithësi, jo vetëm në vendin tonë gjithmonë kompanitë ose edhe publiku, edhe ty fillu prej, domethënë, tash kemi fillu domethënë me punu me ndoshta prej shkollave fillore, me punu me mosha të reja, edhe me fëmijë, ju tregu që për shembull momentin që ata bëjnë një punim, vizatojnë një për shembull, ma thjesht një pikturë, një lulë. Ajo është vepër e tyre. Edhe me bën një pyetje, a kanë dëshirë për shembull që dikush atë veprën e tyre, për shembull vizatimin një lulë që me përdor pa me u marr. Edhe normal ata refuzojnë, normal që thonë që jo, se është puna e tyre, vepra e tyre. Edhe përveç domethënë duhet me punu me këto moshat e reja, me publikun përgjithësi, natyrisht duhet me punu më shumë me bizneset, me ndërmarrjet, fillimisht më ju tregu ndoshta edhe rëndësinë, po edhe pasojat që ka shkelja e këtyre drejtave pronësore intelektuale. Edhe pikërisht kjo ka qenë
ideja e takimit me bizneset, me odën e Kosovës, më thonë, në tregot është në këtë drejtim. Pra, për marrë shembull djathi danez, më thonë, danishi, feta, një produkt i njoftun në Greqi, kanë pas probleme me emërtimin, dhe më thonë, a është i danezve, i tyne, apo i bulgarve, dhe më thonë. Kur jena tek biznesit, ashtë i biznesi madh, nuk po folim thjesht për një shitës cili stampon bluza verës edhe mënyrë, po mëndoj, sporadike banë, po bizneset, dhe më thonë. Kur hinë të ashtë në këtë marrëdhënie me mëson, si është? A kemi evoluu në kontekst pozitiv drejt harmonizimit me rregullat? Nuk po foli si shtet, po si shoqëri, dhe më thonë, si biznes. Po për biznesin, ajo që është më rëndësi, ndoshta e para është që më smishket edhe për shkak se mund me pas pasoja. Po në kontekst kështu të integrimeve me Bashkimin Evropian, me pas parasysh edhe kujdes që këto markat që tregtare ose në brandet që ata i kushtimisht po thonë i krijojnë, t'jenë domethënë krijimi nëse mund ose t'jenë të tyre origjinale, për shkak se edhe marrëveshjen për stabilizim asociim. Momentin që domethënë kalojnë kjo periudha në një farë mënyrë 5 vjeçare që është tranzitore, që Kosova do të me i plotësu kushtet në sektor ose në deg caktuar të ekonomisë ose të tregtisë përfshi këto drejta pronësore intelektuale, nga i moment gjitha këto marka tregtare që mund të jenë, domethënë kopje të markave tregtare të BE-s, ato e humbin ose që janë ngjashme me to, e humbin regjistrimin që e kanë në Kosovë. Kështu që bizneset nuk do të investojnë se për shkak edhe që bizneset tona investojnë me miliona euro, ndoshta ose me 100.000 euro, që të bëjnë brandin e tyre të njohur. Nuk është mirë të investojnë ose në një brand ose në një markë tregtare, e cila nuk është krijuar nga një person, domethënë me kontratë nga ana e tyre, nuk është krijimi i tyre, po është marrë dikun, investojnë edhe në fundit mund ta humbin atë markë. Edhe nëse nuk e humbin, domethënë për tregun e Kosovës, nuk mund të shesin produkte në tregun e BE-s apo në vendet e rajonit. Që përmendte djathi feta, për shembull, edhe në Kosovë e kemi për shembull është kjo djathi sharri. Është agjencia për pronësi industriale me disa domethënë partner, janë duke punuar që për shkak se tash edhe djathi sharrit është mund të jetë një pak a shumë problematik, për shkak se edhe një pjesë e Maqedonisë po duket atje, edhe ata mendojnë që ose kanë të pretendojnë në të drejtat domethënë si tregues gjeografik i një rajoni të caktuar. Edhe kjo mund të jetë si problem ose si problem, po edhe si mund të jetë si aset që në të ardhmen për Kosovën. Për shembull, djathi Parmigiano Reggiano i njoftun në Itali, domethënë, për që përdoret për pasta kryesisht, prodhohet në një rajon specifik të Italisë, nga një numër specifik i prodhuesve, dhe e gjitha varet edhe nga disa bakterje të cilat ndodhen në djath, domethënë që e bëjnë djath dhe që nuk mund të riprodhua askund. Ndoshta edhe rasti mund të më keni ngjajshëm me djathin e sharrit, se mund ta kenë vetëm ata që funksionojnë në kuadër të që bëjnë për shembull djathin e sharrit, qoftë Maqedonisë, Shqipënisë ose të Kosovës, domethënë, por ai treguesi gjeografik që askush nuk mund t'i thonë konjak apo t'i thotë shampanjë. Nëse nuk është e prodhuar nga vendi, domethënë ato, ai mund të jetë, po shampanja për shembull është shumë një prej këtyre treguesve gjeografik gati që edhe në BE vetë edhe këto direktivat e treguesve gjeografik, domethënë sidomos BE-ja përgjithësi të treguesit gjeografik në botë ka pas shumë presion që shtetet të cilat janë pjesë edhe treguesve e këtyre e organizatës botërore të tregtisë, por edhe të organizatave tjera të mbrojnë tregues gjeografik, me qëllim që tregues gjeografik që janë domethënë burojnë ose që janë nga BE-ja të mbrohen në këto shtete, edhe mbrohen me një fanatizëm shumë të madh. Për shembull, nuk mund asnjë për shembull prodhues këtu që ose në Kosovë ose diku tjetër për shembull të vendos emërtimin si tregues gjeografik. Fjala konjak për shembull. Fjala konjak nuk mund shitet në një pije alkoolike me emrin konjak ose në emrin konjak, nuk mund të shitet BE nëse nuk është prodhuar në rajonin e konjakut. Ose të armanjakut që është një qëllimi i këtë në përgjithësi të drejtave pronësore intelektuale, domethënë qëllimi është që t'ju ofroj për shembull edhe ndërmarrjeve, por edhe këtyre krijuesve, inovatorëve që po quhen pak a shumë gjuhë për gjuhë angleze, t'ju krijoj një farë lloj avantazhi, një përparësi
për një kohë caktuar. Ju ofroni drejta kështu një lloj monopoli, nëse dikush krijon për shembull një dizajn të mirë, për shembull sikur këto ndoshta ulset që diçka më unike. Krijon diçka që është e re në aspekt të dizajnit, një ulse, një karrik për shembull, ose një fustan, ose që mbrohet ose me detën autorit, ose filigrani, domethënë një gjoli. Po, edhe filigrani. Ati personi, ose që ka një markë tregtare të caktuar me një emër, ose që është një vepër autorit, ose një shpikje që ban, ati personi caktuar, drejta pronësore intelektuale japin për një kohë të caktuar. Domethënë, nëse është puna me markë tregtare, mund të bëhet një mbrojtje e vazhdueshme, e përhershme, për shkak se duhet paguhen taksat, e drejta autorit mbrohen për shembull për 70 vite pas vdekjes së autorit. Patentat zakonisht ka një mbrojtje për 20 vite, dizajni industrial deri në 25 vite. Sekretet tregtare. Është një monopol, po sekretet tregtare është diçka që mbrohet pa kufi. Është një përparësi që, për shembull, nëse marrim kjo Coca-Cola, që është pija alkoolike, ai receti që prodhohet mbrohet me sekret tregtar. Edhe një farë mbrojtja është e pakufishme. Derisa dikush tjetër nuk arrin me zbulu se me çka është prodhu. Për shembull Coca-Cola. E përmend dhe me thonë se si duhet me mbrojt produktet apo shërbimet veta unike, por e gjithë kjo bjen nuj nëse nuk shkojnë me regjistru. Po, të marka tregtare. Po, të marka tregtare, po të dizajnit, dhe me thonë. Të dizajni industrial. Një karrige ti e dizajnon, nuk e paraqet, unë të ashon për qenë, i bëj 1 milion i shes, prapë, muna me u shty në gjyqë për atë punë kush ka drejt, por nëse unë shkoj e regjistrojt, a ka si raste kur një produkt, ose një shërbim, ose qka do, bëhet i famshëm, popularizohet dhe pastaj dikush tjetër, si që nga në punë? Ndoshta dy gjona me sqaru një çështje, te drejta autorit, në momentin që krijohet vepra, prej atij momenti në bazë ligjit është e mbrojtur. Mbrohet, domethënë është si vepër e mbrojtur, fiton statusin e veprës mbrojtur nga momenti që autori konsideron që vepra është përfunduar. Nuk ka nevojë për asnjë regjistrim, nuk ka nevojë për të regjistruar ose për asnjë procedurë administrative. Ndërsa te drejt për shkak të marka tregtare, të dizajni industrial, tek patentimi, gjitha këto drejtat fiton me aplikim në Agjencinë për Pronësi Industriale, momentin që shlohet certifikata, që organi kompetent administrativ, Agjencia për Pronësi Industriale, lëshon një certifikat me cilën konstaton që për shembull marka tregtare regjistrohet në emër të këtij personi, atij personi, nga i moment fitohet e drejta. Ka pas disa raste, pa përmend emra, sidomos disa markë këtu biznese, që ka pas disa konteste me 1000 euro në gjykatat tona, domethënë te marka tregtare, kur ka do raste që edhe familjar në momentin që kanë ndarë biznesin, kanë pas probleme se si të ndajnë këtë markën tregtare, se nuk janë marrë vesh më herët. Njëri për shembull, njëri familjar ka mujt me sjell produktin që i kanë gjasu ose ka qenë ngjashme me markën tregtare, edhe tjetri familjar normal ka kërkuar mbrojtje juridike në doganë ose në gjykat, edhe u blloku për shembull malli me qindra mijëra euro. Edhe shihet që edhe në Kosovë, edhe normal që marka tregtare janë duke fituar një rëndësi, ose një farë lloj reputacioni. Nuk është mirë me përmend, po janë disa marka tregtare që prodhues tonë, po këto konsumatorët janë të përdorë, ose te këto në industritë kafës, ose të qumshtit, ose të ndryshme, domethënë që të pijeve, që edhe shikues mund më shku mendja më herë që kjo markë tregtare dhe kur shkojnë me ble, domethënë e blejnë për shkak që janë mësuar me shku, se qëllimi tek një prej qëllimeve të markës tregtare është që me i tregu për shembull tina përdoruesit ose konsumatorit lidhur cilësinë e produktit. Nëse e blen për shembull një produkt me një markë me një emër të caktuar, konsumatori shkon e blen produktin e njëjtë për shkak se di që është i cilësisë mirë, i ka pëlqyer. Nëse s'ishte identifikuar për shembull markë tregtare, është vështirë të identifikohet edhe produkti. Po gjithmonë duhet me pas parasysh që me regjistru drejtat. Ka mundësi ndoshta një produkt kur fillon një kompani, këto bizneset e reja që po quhen edhe te ne këto gjuhës angleze, këto fillim që fillojnë startupet që i thojmë, këto nëse nuk i regjistrojnë drejtat fillimisht, edhe e lancojnë produktin, ka mundësi edhe më vonë mu regjistru, për shembull te marka tregtare. Po nëse produkti bëhet i njohur, edhe ka mundësi dikush tjetër e regjistron, për shembull markën tregtare. Nuk çat emër ose atë nuk mund me kërku mbrojtje. Kështu që duhet kompanitë tona, ndërmarrjet tona, duhet të marrin sa do të mesmet, edhe prej këtyre edhe të voglat, po edhe këto ndërmarrjet më të mëdha, është mirë që të angazhojnë
persona caktuar, jurist ose ekspert që njohin këtë fushë që ti bëjnë një farë lloj auditimin të brendshëm, të dinë cilat janë të drejtat e tyre që mund më mbrojt me drejta pronësore intelektuale. Sot kompanitë më të mëdha, vlerën më të madhe në treg që kanë, kompanitë botërore, nuk kanë, domethënë, nuk kanë objekte ose nuk kanë pronësi të produkte që janë trupore, gjana sendore, prekshme. Vlera deri 75% e vlerës këtyre kompanive që kanë vlerën më të madhe sot në tregun botëror janë të bazuar kryesisht në të drejta. Thuhet disa kompani për shembull janë gjendje me shit krejt ato fabrikat, këtë mjetët e punës, por nuk e shesin asnjëherë markën tregtare. Një markë për shembull sot nëse shenja kjo marka tregtare Apple që ka disa miliarda dollar, veç vlera domethënë e markës ose asaj markës Apple, ai kryesore domethënë që është, nuk është në gjendje me siguri mirë shit gjitha këto produktet që ato pasurinë tjetër të palojshme, nështë edhe pse ka nështë ato po duket ka bën ato qendrën shumë tre ose në kohën e fundit, po vlera e qendrës është ndoshta disa miliarda dollar. Ndërsa vlera e markës është e pakufishme, pa llogaritshme. Kompania ndoshta më e vlerëshme në botë që është. Çështja drejtave pronësore, pronës intelektuale drejtave të autorit është një temë pafund e na kena në fund të emisionit. Kështu që të falenderoj që ke qenë pjesë e emisionit aktual edhe shohim çka keni më bën me 26, domethënë për ditën. Po, juftojna me marr pjesë nëse keni kohë edhe shumë faleminderit. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit aktual. Faleminderit. Shikues nderuar, kaq për edicionin e emisionit aktual. U lajmëruam si zakonisht nga lokali Menza Rami Sadikut këtu në lagjen pejton të kryeqytetit ku folëm për të drejtën e autorit dhe për pronësinë intelektuale në vendin tonë. Tani ju ftoj që qëndroni me programin e Televizionit Publik Kosovës, konkretisht të Kryeqytetit dhe qëndroni të përshëndetur nga unë Gjendja.